Kultivuesit e kulturave lavërtare ka javë që kanë filluar mbjelljen e grurit, ku deri më tani janë mbjell rreth 50% të sipërfaqeve të planifikuara. Sipas zëvendës kryetarit të Federatës së Fermerëve të Republikës së Maqedonisë, Mehmet Sinani, kjo ulje ndodh si pasojë e çmimit të grurit. Në rast se musi bujk më kushton çmimi prodhues 11 denar, unë kam shit grunin 9 denar e gjysë subsidiet. Do me thonë, unë punoj me humbje. Dhe për atë është përgjithmu edhe toka e mbjellur me grun. Kultura bujqësore. Po, kultura bujqësore si grun, jonë në podok. Flas për gjithë Maqedoninë, dikun 3-40% nuk është mbjell, 10% nuk është kor, ka Svetini Kolja, ka Ofqe Polja atje, nuk është kor. Kam qenë prezent, kam pa fushqe, nuk e kam kor, se nuk ka grun për ta kor dhe nuk ka matematika, nuk i den. Si pas agronomit Aliramis Ali, kushtet klimatike këtë vit janë në favor të kulturave lavërtare. A i theksoj se në rast të zgjatjes o periudës së mbjelljes, fermerët duhet të kenë kujdes që të shtojnë sasin e farës dhe plehut të hedhur për të pasur një realizim sa më të mirë të këtyre mbjellave. Të bëjnë zgjedhjen e varietetit të përshtatshëm për kushtet tona klimatike dhe toksore, pastaj mundësisht të bëjnë edhe ushqimin e sipërfaqeve, do të thonë plerimin e sipërfaqeve të caktuara, edhe çka është e më rëndësishme të bëjnë përgatitjen e mirë të sipërfaqeve për mbjelljen e grurit. Pra arsyesë të tre këto faktor në mënyrë direkte do të ndikojnë në fillimisht në procesin e mbjelljes së kulturës së grurit dhe në vazhdim në periudhën e hyrjes së grurit si kultur në dimër apo dimrimrit. Ndërkaq, sipas të dhënave të Ministrisë së Bujqësisë, për këtë vit është planifikuar që të mbillen rreth 90.000 hektar me kultura lavërtare në nivel republikan, ndërsa 13.000 në nivel të pologut.